Është momenti tani të ndjekim intervistën e Marsilda Qeretit këtë herë me shkrimtarën për fëmijë aq të ëmbël dhe aq të dashur Edi Gogu. Të dyja kanë folur së bashku se sa të rëndësishëm janë librat në zhvillimin e fëmijëve. Ditën e sotme do flasim për librin dhe për fëmijët, gjithashtu se sa rëndësi ka në zhvillimin e një fëmije libri, në fakt leximi i librave. Dhe këtu jemi me zonjën Edi Gogu, që është shkrimtare për fëmijët. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes dhe faleminderit shumë për ftesën. Shumë faleminderit juve. Doja ta nisë intervistën me pyetjen që sa e rëndësishme është që fëmijëve t'u lexohet një libër ose të kenë kontakt me librin. Unë mendoj dhe besoj, të paktën për fëmijët tan, po dhe për fëmijët e tjerë, që prezantimi edhe lidhja krijimi një marrëdhënie me librin është pa që rëndësishëm sa të gjitha aspektet e tjera që ndikojnë në zhvillimin e një fëmije, si për kujdesin e tij fizik, ashtu edhe për kujdesin e tij shpirtëror dhe emocional. Pra siç kujdesemi që të përmbushim nevojat fizike të një fëmije, duhet ta ndihmojmë që të përmbush nevojat shpirtërore dhe emocionale dhe kjo ndodh shumë bukur përmes një libri. Kur duhet t'i blejmë fëmijës librin e parë, në cilën moshë? Po gjëja e bukur është dhe është një fat i madh që sot librarit tona janë të mbushura me libra. Edhe ka libra që në moshën 2-3 muajsh e fëmia mund t'ia blesh fëmijës, dhe janë ato librat që ndihmojnë me prekje, ku ti e prezanton fëmijën me botën. Unë besoj dhe mendoj që në moshën 2-3 muajsh, kur fëmia ka kuriozitet dhe eksploron botën përreth dhe ka dëshirë që të kuptojë se çfarë ndodh, një mënyrë se si fëmia e zbulon botën është përmes prekjes. Kështu që janë ato librat e vegjël, janë libra, ndoshta disa janë edhe prej materiali plastik dhe të mbushur brenda me sfungjer, ku fëmijët e kapin dhe nuk e vret dhe nuk e dëmton. Kështu që prezantohen me ngjyrat, me format, me zhurmat. Sa ndryshon një fëmijë që ka kontakt që në vogëli me librin dhe me një fëmijë që e nis kontaktin me librin ndoshta në shkollë kur i duhet të mësojë me librat? Puna me Lëvizjen për Familja që unë bëj më ka dhënë mundësinë që të takoj shumë fëmijë dhe shumë familje. Edhe për fat keq kam qenë dëshmitare dhe jam ende dëshmitare e fëmijëve që nuk e kanë nisur rrugtimin e tyre me librin në një moshë të hershme. Edhe kjo duket që nga mënyra se si ata flasin, nga fjalori i komplet i varfër, i cunguar, edhe domethënë është pak e vështirë, duhet të bësh shumë punë që të shikosh se si zhvillohet fantazia. Është e dukshme për fat keq. A është e rëndësishme që sipas moshës të blim dhe librin e duhur fëmijës? Mendoj që ky është një ndër çelësit, mendoj që është çelësi i suksesit edhe i sekretit se si ne i bëjmë fëmijët të duan librat. Sepse nëse një fëmijë është i moshës 2 ose 3 vjeçare dhe fjalori i tij është i kufizuar, gjithashtu edhe truri i tij nuk është i zhvilluar plotësisht që ai të mund të kuptojë një libër me aventura, atëherë nëse bëjmë një zgjedhje të gabuar, e para kemi humbur interesin e fëmijës edhe nuk i kemi dhënë atë lloj ushqimi të vogël apo të thjeshtë që ai ka nevojë. Kështu që mendoj që është jashtë masë e rëndësishëm prezantimi i fëmijëve me libra sipas moshës së caktuar. Disa sugjerime për gjithë fëmijët, ndoshta mund t'i ndajmë me grup mosha, ndoshta 2, 3 ose 4, 5, cilat janë disa sugjerimet nga ana juaj? Po, janë këto, mua më pëlqen që fëmijët ta fillojnë marrëdhënien me librin, siç e tham dhe më përpara së bashku shumë herët. Edhe ndërsa i vendosim fëmijës lodra përpara, le të vendosim edhe libra. Fëmijët kanë atë kuriozitetin e tyre dhe e dim që nga mosha 6-7 muajsh kanë kuriozitetin dhe fillojnë t'i kafshojnë gjërat. Unë nuk e dija kur u bëra nën për herë të parë dhe kisha disa libra me fletë të trasha. Edhe kur kuptova që fëmia, vajza jonë, filloi të hante, thash kjo nuk është gjë e duhur. Kështu që i zëvendësua me libra plastik. Edhe pastaj janë ato librat me shumë pak fletë, por që fëmia nuk di që ta kthej faqen e librit, por në prehrin e mamit edhe të babit edhe në krahët e gjysheve apo të personave që kujdesen dhe kalojnë kohë me të, ai mund të mësoj se si ta shfletoj një libër edhe ta doj. Kështu që dal nga dal, ndërsa i prezantojmë fëmijët me këto librat që kanë nga një fjalë, është një vizatim dhe pastaj është vetëm një shpjegim. Pastaj në moshën 2-3 vjeçare fillojnë libra të cilat kanë një histori, ku janë histori të shkurtra, ku në një faqe libri mund të kemi një ose dy fjali. Edhe fëmia përveç se shikon ilustrimet e bukura që janë të nevojshme për një fëmijë të asaj moshe,
mundet të kuptoj edhe historinë dhe kjo do të ndihmojë atë fëmijë që duke mbajtur mend ato një ose dy fjali që janë thënë apo janë shkruar në një faqe të caktuar e do ta riprodhoj dhe në këtë mënyrë çfarë kemi bërë përveç se i kemi prezantuar fëmijën me librin, atëherë ndihmojmë që ai të mundet të krijojë dhe të pasurojë fjalorin e vet edhe të strukturojë mënyrën e ndërtimit të një fjalie. Dhe pastaj në moshën 3-4 vjeçare fillojnë edhe shtohen, historitë bëhen pak më komplekse derisa arrin atë moshën e bukur që mua më pëlqen shumë 7-8-9 vjeçare që ne mundemi t'i prezantojmë fëmijë përveç prallave dhe tregimeve dhe me ato libra të bukur që janë libra enciklopedik, libra me kuriozitete dhe pastaj në moshën 11-12 vjeçare ata mund të lexojnë ato sagat apo serit e librave të ndryshëm. Por në libraritë tona dhe të gjitha shtëpitë botuese janë të pajisura me katalog ku janë të ndara librat sipas moshës së fëmijëve, kështu që nëse prindrit kanë ndonjë hezitim ose nuk e kanë të qartë edhe kanë një mendyshje se cili është libri më i duhur apo që bën enkas për fëmijën e tyre, mjafton që të drejtohet mund të vi edhe në një vend të bukur si ky ku po i zhvillojmë në intervistën, edhe të marrin këshillën e personave që shërbejnë aty. Cilat janë përfitimet që ka një fëmijë nëse nisë të lexojë që në moshë të hershme përveç zhvillimit në fakt dhe botës së kuptimit dhe botës së fjalëve? Po me këtë pyetje dhe përgjigje të shkurtë që dhat, ju duket sikur e përmbyllët përgjigjen. Një fëmijë që fillon të lexojë e para fillon edhe kryon një marrëdhënie, shumë e rëndësishme që të kryojmë një marrëdhënie, siç kemi marrëdhëniet njerëzore me njëri tjetrin, siç janë marrëdhëniet mes prindërve apo fëmijët me njëri tjetrin mes shokëve, kështu është dhe marrëdhënia me librin. Kështu që do të jetë fillimi i një marrëdhënie që do të zgjasë gjithë jetën. Dhe është një shprehje që mua më pëlqen shumë që ata që lexojnë janë mendje drejtuese. Pra një fëmijë që fillon të lexojë që në fëmijëri, ai do të vazhdojë dhe do ta gjejë këshillën e mirë, do ta gjejë ngushëllimin në situatat e vështira që nuk do di si të reagojë tek personazhet të cilët do të gjejë nëpër libra. Përveç përfitimit të zhvillimit gjuhësor, padyshim që kufit e fantazisë te një fëmijë që lexon shtrihen edhe shtriqen edhe kjo ka një gjë të mirë, fëmia gjithashtu mund të zbulojë që i pëlqen ndoshta edhe të shkruajë. Pra përmes leximit ka fëmijë që mund të gjejnë edhe veten e tyre. Mua më pëlqen edhe jam gjithmonë pro idesë që përveç se fëmijët të lexojnë për t'u argëtuar, është shumë e rëndësishme që fëmijët të lexojnë për të mësuar. Pra në faqet e librit ne jo thjesht argëtohemi, por nëse i prezantojmë fëmijët me librat e duhur, do t'i ndihmojmë ata me disa busulla të vogla apo me disa mesazhe apo sinjale lajmëruese në jetë. Për shembull, fëmijët shumë situata nuk dinë se si të reagojnë, por kur shikojnë një personazh të caktuar që ai e ka kaluar në një mënyrë të veçantë ato problemin apo vështirësinë deri diku ata gjejnë edhe dikë që duket sikur ka kaluar të njëjtën eksperiencë me ta. A janë të edukuar prindërit e sotëm që të nisin edukimin e fëmijës me libra që në moshë të hershëm apo janë distancuar disi nga lodhja, nga rutina e ngarkuar? Kjo është një përgjigje që i ka të dyja anët brenda edhe pon edhe jon. Është shtuar, unë do të thoja që është shtuar përpjekja e disa familjeve dhe prindërve për t'i prezantuar fëmijët me librin, por ka arsye nga më të ndryshmet. Ajo që ju thatë, ngarkesa, stresi, ka raste që janë edhe arsyet ekonomike, ndonjëherë edhe padia, mungesa informacionit, edhe shumë prindër, sidomos në zonat rurale, kanë më të vështirë për ta kuptuar se sa e rëndësishëm është libri, edhe t'i bëjnë fëmijët me librat miq. Kështu që mendoj që ka gjithmonë vend për përmirësim, por janë këto familje të reja, janë këta prindrit, shiftet të reja që kanë dëshirë edhe lexojnë përmes librave të ndryshëm të prindërimit, edhe kanë filluar të kuptojnë këto sekretet e rëndësisë së madhe e të qenit libri pjesë e pandashme në jetën e një fëmije. Ju thatë që librat mund të jenë një shembull shumë i mirë që fëmijët të reagojnë në situata të ndryshme, por a ka raste që fëmijët marrin shembull negativ? Absolutisht po. Mua më pëlqen që në këtë larmin e madhe të librave dhe të autorëve që janë në të gjithë botën, jo vetëm në Shqipëri, edhe në Shqipëri kemi autor shqiptar që shkruajnë libra të mirë, kemi dhe përkthime të mira. Unë nuk jam dakord me të gjithë librat. Unë si prind nuk i blej fëmijëve të mi, të mos djalit të vogël, sepse fëmijët janë dhënë rritur tashmë, nuk blej çdo lloj libri, sepse ka libra që janë thjesht argëtuese dhe janë libra që nuk kanë asnjë mesazh. Nëse një libër, nëse një vepër artistike nuk ka një mesazh që ta ndërtojë apo ta pasurojë botën shpirtërore të një fëmije, botën e tij emocionale, përveç se ta argëtojë, nëse nuk ekziston një mesazh ndërtues, për mua ai libër nuk ka vlerë. Sepse janë libra që janë përkthyer shqip edhe ka ofendime, domethënë i ftojnë fëmijët në bullizëm deri diku. Ndoshta kjo bëhet padashje apo thjesht për arsye thjesht komercializmi, por unë nuk jam dakord me këto libra sepse janë libra që nuk i nxisin fëmijët edhe janë libra që fëmijët nuk kanë arsye përse t'i lexojnë se çfarë do mësojnë. Janë thjesht
janë thjesht libra argëtues. Kemi një mënyrë se si mund t'i dalojmë këto libra para se t'i blejmë, domethënë prindrit mund të bëjnë një lloj shmangje apo thjesht të shikojnë një review në internet dhe kaq. E para ka të bëjë me çfarë pritshmërie ka një prind, edhe me setin e vlerave që ai prind ka, edhe çfarë vlerash do që ai të ndërtojë tek fëmia e tij. Nëse për një familje nuk është problem që fëmia e tij të jetë një tallës apo dikush që vë të tjerët në lojë, nuk e ka problem. E merr këtë libër dhe i duket thjesht argëtues. Pra kjo varet e para nga vetë prindrit dhe se çfarë kërkojnë ata, cilë është seti i vlerave të tyre. E dyta varet nga shtëpitë botuese. Kjo është një detyrë dhe një rol shumë i rëndësishëm që të gjithë ata që merren me përkthimin dhe me zgjedhjen e librave duhet ta kenë parasysh. Nuk duhet të zgjedhim libra që thjesht të shiten edhe të ketë përfitime. Duhet zgjedhim libra që ne duhet mendojmë se kush do ta lexojë, cila është audienca dhe çfarë ndikimi ka kjo gjë në audiencë, sepse shumë herë edhe këto lojrat elektronike që fëmijët luajnë, ato sillin efekte që ndonjëherë nuk duket sikur janë aty, por janë edhe vazhdojnë për një kohë të gjatë. Kështu që duhet të jetë një kombinim i shtëpive botuese dhe prindërve. Ajo që un kam bërë si prind, nëse nuk kam qenë sigur se si ishte një libër për fëmijët e mi, kam lexuar për vete dhe nëse kam menduar që ishte okay, e kam lejuar deri në një moshë kur ata fillojnë edhe kuptojnë dhe zgjedhin vet, pra kanë vendosur ato filtrat edhe e dinë se çfarë është mirë për ta. Kështu që janë disa hapa që ne si prindër duhet i kemi parasysh. Ne kemi parë shumë nëpër filma që prindrit u lexojnë libra fëmijëve para se të vendosin në gjumë. A kemi një trend të zhvillimi këtë gjë në Shqipëri? Kam frikë se jo. Është një gjë shumë e bukur. Ne kemi filluar në familjen tonë para 22 vjetësh, por unë nuk e dija, pra nuk e kisha parë, nuk e kishin bërë prindrit e mi. Prindrit më kishin lexuar kur isha e vogël, deri në kohën që unë fillova të lexoj vetë. Edhe kjo gjë nuk ndodhi më pas, por duke lexuar këto librat e prindërimit, unë të paktën atje mësova që ishte shumë e rëndësishme që t'i lexoje fëmijëve, madje që kur ata janë në barkun e mamit. Sepse kjo ndihmon me formimin e fjalorit, ndihmon me ato krijimin e lidhjeve në tru e shumë gjëra të tjera. Të krijon një komiqësie me fëmijën, fëmia rehatohet në fund të ditës kur ka kaluar stresin që kur është i vogël, çerdhe dhe kopë është pasaj shkollë, edhe në fund të ditës, duke qenë në krahun e njërit prej prindërve, përveç se argëtohet, është ajo koha që jemi më pranë, edhe fizikisht jemi pranë zemrës, kështu që mendoj që është shumë e rëndësishme. Sa ka mundur, unë gjithmonë inkurajoj prindrit që t'i lexojnë fëmijëve. Nëse kemi prindër që janë duke na ndjekur, unë do t'ju thoja vetëm kaq, le ta provojmë për një javë. Të zgjidhin një libër ku ata dhe fëmijët e tyre janë në shtratin e fëmijës edhe i lexojnë fëmijëve. Dhe shumë bukur kur ju lexojnë fëmijëve dhe ju bëjnë ato personazhet me zëra. Ju a garantoj që do të jetë një gjë shumë e bukur. Nëse është një traditë që na mungon, pse mos të fillojmë që ta krijojmë për të mirën e fëmijëve tanë. Sa është e këshillueshme ose sa libra është e këshillueshme që fëmijëve mund t'u blejmë në vit ose mund të lexojnë në një muaj? Ka disa ide që thonë se sa libra mund të lexosh në javë ose në muaj. Unë mendoj që duhet kemi parasysh zhvillimin e fëmijës. E parë duhet kemi parasysh moshën e tij. Edhe një fëmijë që është në shkollë, ai nuk ka kohë që të lexojë gjithë kohën. E rëndësishme është që fëmia në fund të ditës ose në momentin kur ai ka një moment pauze apo pushimi, të mos e nxisim edhe le ta dekurajojmë të mos merret me telefon apo me ato lojrat në kompjuter apo me televizor, domethënë me një kohë të pacaktuar. Është e rëndësishme që në fund të mbarimit të aktivitete që ai ka mbaruar detyrat, ka bërë sport, ka bërë ato kurset e shkollore që prindrit i çojnë fëmijët, është e rëndësishme që fëmia ta ketë pjesë të rutinës së tij kohën me librin. Kështu që nuk mund të jap një përgjigje të saktë nëse do të jenë 2 libra, 3 libra, varet nga mosha dhe varet nga libri. Por mua është e rëndësishme që një fëmijë të lexojë të paktën 15 deri 20 minuta në ditë. Në moshën deri në moshën 10 vjeçare, rekomandohet që fëmijët lexojnë të paktën 20 minuta në ditë. Kështu që dhe nëse ai e bën rutinë këtë, do t'i pëlqej kjo gjë. Mund të ketë fëmijë që në një moshë më të madhe kanë dëshirë për të kaluar kohë më shumë me librin. E rëndësishme është që të jemi atje për të parë nëse këta fëmijë po e lexojnë thjesht se duhet lexuar apo po e kuptojnë. Pra jo thjesht t'i lëmë fëmijët me një libër, por le të bëhemi pjesë e njohjes edhe të fëmijëve tan, duke kuptuar se çfarë janë duke lexuar ata, edhe deri diku të kuptojmë se çfarë po ndodh, sepse ndonjëherë i lëmë fëmijët thjesht në botën e librit edhe nuk e njohim, nuk e dimë se çfarë ndodh me ta. Fëmijët e sotëm a kanë dëshirë të lexojnë libra apo edhe ata nëpërmjet teknologjisë janë shmangur ndaj tekstit?
Mendoj që fëmijët e sotëm nuk e kanë shumë qejf leximin e librave, sepse padyshim që lojrat elektronike apo ato aplikacionet ndryshme që janë nëpër tableta, nëpër telefona, nëpër kompjutere, janë shumë herë më tërheqës për shkak të ngjyrave, për shkak të imazheve, për shkak të aventurës që ndodh aty. Kështu që nëse presim që një fëmijë në moshën 11 vjeçare që nuk ka prekur një libër me dorë në jetën e tij, të jetë interesuar për librat, kam përshtypjen që këtu ka diçka që nuk shkon. Prandaj unë insistoj që të fillojmë që në një moshë të hershme, edhe të mundohemi të gjejmë t'ia bëjmë sa më tërheqës librin. Ka mënyra nga më të ndryshmet, por ne si prindër duhet jemi mjaft krijues që në një farë mënyre, sepse jemi në një betejë të fortë me teknologjinë. Pra, ta lejojmë teknologjinë të jetë pjesë e jetës së fëmijëve tan, por të mundohemi të jemi të zgjuar për të gjetur mënyra që fëmijët edhe librit i bëjnë bashkë. Si mund të jenë këto mënyra? Cilat janë mënyrat që ju keni zgjedhur për fëmijët tuaj? Po ja, një gjë është që ne kemi filluar t'i prezantojmë fëmijët me librin në një moshë të hershme. Edhe ndërsa udhtonim apo dilnim jashtë qytetit apo dilnim për të drekuar, përveç se merrnim libra në çantën e gjërave të fëmijëve tan, përveç se merrnim lodra, kishim gjithmonë libra. Edhe i linim që të luanin për të kaluar ato emocionet e para, atë ngarkesën, atë vrullin e parë, dhe pastaj fëmijët qetësoheshin duke lexuar një libër, por gjithmonë duke i dhënë një shembull. Një fëmijë që shikon mamin dhe babin që gjithkohon janë në telefon, edhe duke parë televizor apo telenovela apo ku diun se çfarë, nuk mund t'i thuash merr lexo kur ti nuk je duke bërë atë gjë. Pra shumë herë dhe jo shumë herë, jam e bindur që gjithmonë fëmijët shikojnë dhe mësojnë përmes shembullit. Nëse fëmijët shikojnë prindër që lexojnë, patjetër që do kenë dhe kuriozitet, sepse fëmijët kanë qejf të imitojnë prindrit, edhe prindrit janë roli i tyre udhëheqës apo modelues. Kështu që nëse duam që fëmijëve t'i bëjmë ta duan librin, le ta udhëheqim përmes shembullit ton. Një gjë tjetër që mund të bëjmë është t'i blejmë fëmijëve libra, edhe t'i tregojmë rreth aventurës apo gjërave të reja që ata do të mësojnë. Le t'u flasim fëmijëve sepse ata kuptojnë mjaftueshëm që duke lexuar një libër, ne jemi duke i bërë një të mirë trurit ton. Truri i fëmijës do të zhvillohet, fjalori i tij do të pasurohet. Dhe gjithashtu, prindërit mund të bëjnë gjëra të bukura, për shembull, nëse një fëmijë ka lexuar një libër, mund t'i japin një shpërblim. Shpërblimi mund të jetë t'i blejnë librin e radhës, apo të shkojnë të bëjnë një aktivitet, të dalin diku, pra të bëjnë një gjë që fëmijët kënaqen. Dhe gjithashtu prindrit, nëse bëhen bashkë edhe së bashku me mësuesit, mund të krijojnë klube të librit, që janë mjaft të bukura. Në Tiranë ka klube libri për fëmijë, ka për të rritur dhe për të rinj, por nuk ka ende për fëmijë. Kështu që mësuesit së bashku me prindrit ose prindrit, nëse mblidhen 2-3 veta, 2-3 palë familje, mund të bëjnë një gjë të tillë, që të lexojnë një libër së bashku, edhe fëmijët mund të diskutojnë. Por kjo jo thjesht duke u bërë si një orë mësimi, por duke bërë një aktivitet i bukur, ndoshta duke dalë jashtë qytetit, duke drekuar. Pra ka shumë mënyra që prindrit mund ta bëjnë librin mjaft interesant edhe tërheqës për fëmijën. Zonja Ede, unë ju falenderoj shumë për këtë intervistë, kaq të bukur. Edhe unë ju falenderoj dhe ju uroj ditë të mbarë.